Presidenti Aleksandar Vučić gjatë një mbledhje me kryetarët e komunave serbe në Kosovë ka ngritur shqetësimin për paksimin e popullsisë serbe që banon në këtë zonë. Në një video të publikuar nga mediat kosovare, presidenti Vučić ka kërkuar marrjen e masave për rrështimin e popullsisë serbe, duke përmendur edhe rritjen e investimeve. Mediat kosovare raportojnë se deklaratat e Vučić janë bërë ndërsa ai nuk e dinte si ishte duke u regjistruar nga kamerat. Kur ka ardhur Miloševiçi në Gazimestan, kemi patur 17% serb në krahin dhe ka patur pak shpres. Shpesh flitet për Sarajevë multietnike. Nga 150 kanë ngelur 1000 në Prishtinë, nga 40.000 sa kanë qenë, nuk jemi as 10. Të shohim se çka mund të bëjmë në të ardhmen. Mundemi ekonomikisht të forcojmë serbët në Kosovë dhe Serbi. Nuk e di çka të bëjmë. Ndoshta nëse ndërmarrim më tepër masa, diçka kemi ndërmarrë dhe shumë çka tjetër e bëjmë, por ne si popull po zhdukemi. Shqiptarët nuk janë ashtu siç kanë qenë, por baza e tyre fertile është shumë më e madhe se jona. Mesatarisht janë 17 vite më të ri se ne, prandaj për secilën komunë, Glokoti, Ranilugi, Parteshi, Shetpërca, Gracanica, Novobërdo dhe katër komunat në veri, të bëjmë gjithçka që mundet që njerëzit të shohin cila është qasja e shtetit dhe të zhvilloj bizneset private. Është momenti i fundit, jemi mes 5 dhe 6% në Kosovë dhe Metohi, prandaj duhet të forcojmë Trepçen. Kemi sjell vendim, 13 milion euro shkojnë në Trepçe. Në takimin me krerët e komunave serbe në Kosovë, ku është diskutuar edhe për listën serbska, Vučić ka folur edhe për rolin e kancelares gjermane Angela Merkel në dialogun Kosovë-Serbi. Patjetër, mirë të llogarisësh dhe mirë të kuptosh cilë është gjendja në botë. Mendoni se nuk do të fitoja po të thoja çfarë Merkeli, nuk dua ta di. E di unë sa jemi të vegjël për Gjermaninë dhe Merkelin. Të rrezikojmë Serbinë duke folur ashtu nuk dua. Dua të kemi investime të tjera të Gjermanisë në Serbi. Ende nuk ka një reagim zyrtar nga presidenca serbe për deklaratat e fundit të liderit serb, i cili njihet për reagimet e tij të ashpra sa i takon çështjeve me Kosovën.